Mire se vini në një episod të ri të E Drejta e Imigracionit, podcast i kushtuar të drejtës së migracionit dhe mbrojtjes së të huajve në Itali. Sot do të flasim për një temë shumë konkrete, por që ende shkakton keqkuptime dhe pengesa në praktike. E drejta e kërkuesve të mbrojtjes ndërkombëtare dhe plotësuese për të hapur një llogari bankare ose postare në Itali. Hapja e një llogari bankare nuk është privilegj, ajo është një e drejtë themelore, e njohur si nga legjislacioni italian ashtu edhe nga ai evropian, dhe përbën një nga mjetet më të rëndësishme të përfshirjes sociale dhe financiare. Që nga viti 2008, me dekretin e Ministrisë së Ekonomisë dhe Financave nr. 7, në Itali është krijuar e ashtuquajtura llogari baze, e hapur për çdo person që qëndron ligjërisht në vend, përfshirë edhe ata që janë në pritje të një vendimi mbi kërkesën e tyre për mbrojtje. Kjo llogari lejon operacione thelbësore, depozita, tërheqje, pagesa dhe transfertat elektronike. Kjo e drejtë është konfirmuar zyrtarisht edhe nga Poste Italiane, e cila që nga qershori i vitit 2019 njeh mundësinë që kërkuesit e mbrojtjes të hapin një llogari baze Banco Posta, duke paraqitur lejen e përkohshme të qëndrimit ose dëshminë e kërkesës për rinovim të lëshuar nga komisariati Questura. Ky ka qenë një hap i rëndësishëm përpara, rezultat i ndërhyrjeve ligjore dhe ankesave të shumta të paraqitura nga profesionistë të fushës, përfshirë edhe studion time ligjore. Në disa komunikime zyrtare, përfshirë protokollet PB 20950, PB 200.288, PB 200.048 dhe PB 2060632 të vitit 2025, Poste Italiane ka sqaruar se leja e përkohshme e qëndrimit për mbrojtje ndërkombëtare ose plotësuese është dokument i vlefshëm për identifikim dhe për hapjen e një llogarie baze. Nëse kodi fiskal, codice fiscale, është i shënuar në dokument, ai mund të përdoret edhe si provë fiskale. Refuzimi për të hapur llogarinë përbën shkelje të një të drejte subjektive të njohur nga ligji dhe, në disa raste, mund të konsiderohet diskriminim. Në këto raste, personi i dëmtuar mund të paraqesë ankesë formale pranë Poste Italiane ose bankës përkatëse, të drejtohet tek arbitri bankar dhe financiar ABF ose të njoftojë Bankën e Italisë, e cila mbikëqyr sistemin bankar. Hapja e një llogari bankare është shumë më tepër se një veprim financiar, ajo është kusht themelor për të punuar në mënyrë të ligjshme, për të marrë pagën, për të paguar qiranë, për të përdorur shërbimet shëndetësore dhe për t'u përfshirë plotësisht në jetën shoqërore. Është, në çdo kuptim, një formë shtetësie ekonomike. E drejta për të hapur një llogari bankare për ata që kërkojnë mbrojtje ndërkombëtare ose plotësuese është një shprehje konkrete e dinjitetit njerëzor dhe një mjet real për integrim të vërtetë. Zbatimi efektiv i kësaj të drejte do të thotë ndërtimi i një shoqërie që nuk përjashton, por përfshin. Një shoqëri ku ligjshmëria dhe integrimi fillojnë nga diçka aq e thjeshtë, por aq e domosdoshme, sa një llogari bankare. Unë jam avokati Fabio Lo Scerbo, dhe ky është E Drejta e Imigracionit, podcast i ku shpjegon ligjet, të drejtat dhe rastet reale të ligjit të huajve në Itali. Dëgjohemi në episodin tjetër.